Përshëndetje youtubera, që u këthujme dhe mini video taman ku ka vazhdu pjesa e dyti, kom qelu në pria tyt deri te që ky i kom qelë krejt qanelat. Mas pari du me thonë se që video që e kom që e kom postu ku kini komentu ju du me bo privat deri javën tjetër, se po vind një e kito pet po komentojnë i kom po qështu që si ta kry qëtë video e boj privat videon që aty ku kini komentu, se po bojnë vishë një mi e diçka komente, s'po mundën i mundal, po mos haroni se cilin kom i përmend, kom u mundu bile se cilin kom me përmend, po qa do me thonë, tash hin që kjo video, tash derin dilën tjetër s'ko mo që si video, dilën tjetër hin video, mos u mundoni tash video treja që tash për fundi që sejna me shkru, a mus më ki përmend emnin, nese e ki shkru komendit, komentin ku mu të përmend emni nëse se ki shkru në i kismet në 2017 në dikur fund janarit ose në fillim shkurtit janisim edhe një herë qështu që e me qëtë video që do të thot edhe qëtë video e kena për sot ta manë sa ma shumë i në zonë edhe kure postoj këto automatikisht e bëj privat videon që kini komentu aty. Mosë mundoni tash me komentu për fundi Shirma Channelin, Shirma Channelin. Pja nisim tash me këto që ja kem nis pja ty, që Run TV, Run TV Run. Nuk du me këshirma shumë, po du mu mundu veç sa me qelë qështu që ku ka video, nëse ka dikush video, du mundu me qelë qështu që sa video i ken, i kan zdëna ma shumë u vanu, nese dikujna nuk i akum këshyru më fal, po mendoj nese nuk i akum qështu si përshamu kjoj si akum qit video i akum hek më fal se po habitna që qështu që po shkojmë toni kërteshë kjoj s'pas ka sen kjoj s'dijes që ka bo para dyjave Shqip Game TV qështu që vazhdojmë Shqipe Gaming TV Alt Game TV Pro Intro, Andi Krasnici, Melos, Vespi Hekim që ta që nuk kanë upload mirë FK Gaming TV Our Guest Gaming TV po shkoj me një herë super dënime, ku me ditë që ka bon këj djallë. Juve nëse ju pëlqenë në i dikushve që prek një pauzë edhe shkoni i shkru një emrin e tina edhe jak shirë një videot. Dikush për thot o, ti ki thonë shootout me nga bo, s'mujnë me të bo shootout se 1000 e një bo, 2000 e zdisa e një bo, po që unë e veç për mujë qështu që e si kur këti me qelë qanelin me pa tonë edhe me mshelë qështu që që ka që mu i mi undimu njëherë për njëherë. Arca Hiti Shqipet is this bitch, qka është kjo, këta janë veç s'kanë qanela, këtë ta këshyrim Gravity Fall, nejse si që shtash Zag Gaming që ku o Zag Gaming mundën i me po video Kjus Paska edhe Endi Bajrami po vazhdojmë me një herë me tjera qështu që nuk do në mundal kjeq këto mdo këtë kom qel nuk di s'po muj se dikush ka komentu ka dy herë s'muj me ditash po nëse e qeli dy herë ma mirë për to se s'muj me ditash edhe me mve dikush pse e qele këto dy herë ty bendiv shakone kom qelë kënë se kom qelë ajde ti albi ti ata qelë apo këta e dim kush është a i shok jem shkojmë
Qështu që doke që ta e kom qel. Një me njeri habitet me juve pasha zon. Po s'ka dërt pi u bëj këtë mirë. Bile mu pa në qanel. Tash nëse dikush i pëlqen dikujna qa punon edhe qysh punon, mundet me kontaktu. Ja shesh qanelin edhe kontakton. Që edhe që to edhe këto të rësh peqerim deri qëtu. Edhe peqerim tash kës paska. Që e kë qështë e pa temni Noiri, a qështë është jo, Two Players Gaming TV. Kici is back. Kici is back. Shkojmë të videot. Kici më do këtë këta për PlayStationit po bujnë. Qëka o kjo mërë? How to change cursor vista, cursor life. Erion Mustafa. Meti Gaming TV. Pi pëlqe i kanë kafshët tina. Selling origin, origin account. Pe shit ka originin. Kë zdi e zvet kush është. Mësë mërë valton. Ej, ka dole ti El Gaming, ka dole. Shkojnë kështu. Roni Channel, hajtë t'ja shqyri shtina Roni Channel. Se kjo këputë të komentu thumbnail-a mirë. Bash mirë, vazhdoni. Ere arritni. Design free edhe vektor. Gjithë kush e ka gjithë ato dvetet, po shumica jeni marrë me lojna. Se ma shumë t'i lojna kanë shikime. Normal se me pa mujt me knu ton kishë ton ishim bo konktar. S'kishim bo live stream për qef videos. Kristi Alp. Kës paska kur gjo, ha? E, paska. Kesh t'u t'haru, ha? Dona me bo ma shumë që si sende, kur po thom ma shumë, dona me bojt goti gjdo muje bëj ka një që si sëm ju reklamu edhe juve, amo tona njëherë ku me këshyrë diqka qëta shanela që në pak matë mlaj, sa shanela që në pak matë mlaj, edhe du mi ndo një pes që më pëlqenjë ma shumë mirë. Edhe i qesim aty, Vullnet Play TV. Shqipnija Saranda. S'pogodzaj ju full jeni me qësi muzika. S'pogodzaj se po s'pe hafar copyright une. Tu ilshu. Edhe këtë rët teshen që tam betem të ky. Qështu që veç mi u qelë qanelat, është mirë, te që po ime dhe njëhere kështu me rëndë. I shola se qeli dikon dyhere, dikon asë njëhere, se më vjen keqë shumë. Në është ta ju mali designer. Rëndë TV, rëndë ty tësa qela. Ta mbojt a jam in mendë. Joni Gamer, Enrico Maps, Yellow, Kosova TV, yo yo, Ninja Ho, Kosova Gamer, une zdi që ta Kosova, Kosova, ndo këtë krej qanela me emën Kosova, jo? Qësh jo në qelë qëtash? Edhe, që ta shpejt e shpejt i qelim qështu që, ta shi na të shku ma shpejt se pare në herë. The Gamer, Albania Gaming, Liquid Splash. Une veç pi qeli krejt. Edhe dikush shosh që s'ko heq të qanel. Po pe qelim na. Këshyre që qanel e këshyri. Ender Boss, mir. Qeli veç.
I shok je gjigandium nga Shkodra. Fanet. Dili sui adi TV ty t'kena qel njëherë. Tini Gaming, kuku sa u qelen që si faqe. Adi ty, avnurin e kena qel. Edhe Ship Channel. Edhe ty. Adi edhe ty qërë sa qanerin e qelen. Pju Imran videos. Pa të fillnim, bravo e Giant Shadow. Atak për e po mos të shoni muzika vre se duhet mi u hek tëna. Emi të straj krejt jeni Blazer Media Ale për gaming të cë AUX. Kjo ma zërë se me ndres një video. Me lidzu se u ljoda. Qëta e kom qelë mdoket. Roni Gaming, Shqiponia Team TV, Joni Gamer. Watch Dogs 2, Super Challenge, Albania Killed Serbia, Enrico Maps TV, shkojmë Kosova TV, ju që s'keni video me njëra i heki. Kush din me reguluar unë në OpenGL me Minecraft. Instalo drivera. Shkojmë videos. Roblox. Ku një meq, Dropbox e kom haru krejt. Ky spaska kur gjo heq. Asti Gangsta Vegas. Kjo pëngjiroj ka direkt për televizorit, po nej se s'kan ton pajisjet në gjirimit. Po kryesore me pas vullnet. Mikkel Games, Gaming Star. Hitman. Qapshaj, une ju qeli qanelin edhe dikujnë anë është e i pelqen edhe t'hin lirisht. Channel Tina, që prejk pauzë dhe hin. Ju që s'dini edhe njerë e pju thonë, hin një qështu qëtë e une, ose të dikush pju youtuberave, e prejk një videos, edhe e shini parasove, po kjo i ka bo like videos. Fanderi që përbët like video të mija, fanderi të vazhdo që shu. E prejk një qështu qëtë videos, edhe duhet me ta qitë, që para një ave e ka qitë, neve na qëtë para një dite, sot dhe qështu. Puna me dit Mitros TV bajci telefonu që që të do të me këshirë po 2 minuta së po prejtaj u piko Minecraft me arrito shumë let nëse e ki vullnetin edhe nëse e ki pajisit normal a mu pajisit i bën kër e ki vullnetin edhe veç meru me Nissan me pas një channel thjesht edhe një kompjuter thjesht me agario edhe slitherio mundën i me arrit veç mundimi është i mirë këta që pi heki dini se s'kan video edhe pi heki qështu Swad is back yo yo shkojmë upload s'paska diqka interesant si po delë qëtu videos po këshyri. Kryesoria është ju me dalë të une në qanel që e qështu që e edhe me dalë të knaqin une fjallin e kumbajt edhe qështu që e edhe të shkojmë edhe me një tur të shpejt e shpejt torcida më doke qëtu edhe veç edhe qëto edhe përfundum deri dilën tjetër dilën tjetër e qelim edhe e vazhdojmë. Albanian Gamer. A i ki po kur e ndreshni në i video ose diqka kur i kini channelin të mirë, i kini 5-6 video po i kini mirë të regullu me e krejt me njëre të shtin edhe titli normal të shtin me këshyre dhe me lidzuar
Amu kur hina i qanel që sësht, që është prej si, si, si kur me qelë derën edhe me këshyrë një valë prej dravsh. Normal që së të ngrej kur gjo eqë me, me këshyrë dhe në është ta i ka video të mira, po ti nuk ngrej me, me hinë qatë qanel se se ka të regullum. Vetëm shqip. U lodha, a besoni se tash s'kom video për nesër hiq. Edhe që të sende dhe përfundojmë këtë video, edhe që ta, deri në dilen tjetër mund dhe mu përshëndet. Këto a mu s'kom, thash, s'kom asë një video, duhet me punu, me ndreq. U lodha, besom njëse u lodha që to, tu këshyrë që to. Shkojmë shpejt e shpejt. Qa, shtu a përshë, si kush kujnë i dalim këtu videos, me njëre i videos edhe ja këshyri. Jeni shumë, bravo halal, halal, ma shumë ti të beran botë ka shqiptarë. Kjo, tonë me YouTube. Qa, po shkojmë videos, s'ko, kjo paska ti qka Minecraft. Spaska këta. Ku shko video, normal se hi mja këshur videos. Edhe është diçka që më kina që kur ja shok videos që një du marrë me diçka. Që VR Giovej, oh my god, ama që të VR. Para një mujve, kjo e pa kaprish dhe që tash. Shkojmë të tërka. Sko ma një intro, para një dite, para një ove, posto një video gjithdo të ditë bre, ligom një. Spas ka kur gjo hish, para një muje, veç. Fajnderit që jeni pjesë të që ti qanelit që ma kini bo sub, që jeni tu më përkra, po du mundu që tash mi u përkra, edhe gjithë mi u përkra, tonë dhe sa muj me mbri, nese e ka përcej dikon, mujnë tjetër e bojmë gati çdo muj ka një qësi, mujnë tjetër nuk i ka përcejnë. Edhe ma mërbendje si u ka pëlqy që kjo video. Mos haroni mi bo share, like, comment. Edhe shijem video në ardhshme. Une duhet më ullë tash me ndreq edhe një që po thom 2-3 video mi pas për nesër dhe mbas nesër mu bo gati e shijem. Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me napo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pa sa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shijem.